Gentian Malindi që ndodhe në kërkim për një sasi prej 137 kg kokain të kapur në vitin 2019 në portin e durësit, ka përfunduar në prangat e policis. Lajmi konfirmohet nga blut e krye qytetit të cilat njoftojnë arestimin e 26 vjeqarit gjatë një operacionit të zhvilluar në afërsi të qytetit të vorës. Gjatë kontrolit fizik, shërbimet e policis i gjetën 1.500 euro, 1.500 lek të rinjë, të raparate dhe 2 mjetë e identifikimi falcet të shtetit të Kosovës, të cilat u sekuestrua në cinsin e provës materiale. Gjithashtu ju sekuestrua edhe automjeti me të cilin qarkullonë në 26 vjeqari. Gjukata ka caktuar në munges në daj malindit masën arest me burg për veprat penale, trafikimi narkotikeve kryer në bashkëpunim, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Operacionin dërkomtari i koduar kujto në kuadrët të të cilit kërkohe i edhe Malindju finalizua në shtator të vitit 2019 nga policia shtetit në bashkëpunim me autoritetet lidzë batuese greke në koordinim me zyren e dejas Amerikanë në Athin. Dushot se gentian Malindi në bashkëpunim me shteta si Ardian Bega dhe Altin Mysli Haken të arestuar në shtator 2019 do të prisë në durës 137 kg lënd narkotike kokain, e nisur nga Ekuadori e cila u sekuestrua gjatë operacionit kujto, ndërsa droga u pikas nga policia greke. Kjo e fundit bëri zë e saj me oriz në portin e Pireut, më pasu mbajtën në nënvëshgim lëvizjet e kontenjeri dheri në durës për të uzbuluar rjeti i trafiku të kokainës. Vitin e kaluar, gjukata e posaq me pezulloj qështjën da i gentian malindit për një vit, pasi pandeuri ishte në arati.